Living, unë jam Jeri Lalaj dhe mirë se keni ardhur në zyrën time. Sot, në fakt, do t'i tregoj pak çfarë mbaj unë brenda çantës time. Nga një herë më akuzojnë që si Mary Poppins. Në fakt, përshtatem me të gjitha çantat që kam, por ka ca gjëra esenciale që i kam gjithmonë me vete. Gati t'i shohim bashk? Unë pa telefonin nuk jam as pushi. Patjetër portofolin, se na duhet edhe ndonjë para me vete, dhe ato kartat edhe identifikimet. Po, bravo. Sepse nëse nuk bie, nuk jam unë. Gjithmonë disinfektantin me vete, sepse jo vetëm nga kohërat e pandemisë, por duke qenë se takoj shumë njerëz, e kam e qef që ta kem gjithmonë me vete. Pastaj sigurisht që kam sytë e diellit, të një brendi shqiptar, kështu që jam shumë fan se atyre. Patjetër një pudër, sepse gocave ju duhet. Më qëllon shumë shpesh që t'jem edhe pa ngrënë, kështu që biskotat janë ato që më shpëtojnë. Kam çelësat e makinës, kam parfumin tim të flokëve, që më mban të freskët gjatë gjithë ditës. Kam kufjet e mia të dashura, një kam dhe të personalizuara. Nga këto llastimet që her pas here i bëj vetes, kufjet më duhen sepse përpiqem që gjatë ditës kur kam ndonjë moment të lirë të dëgjoj lajmet, podcast apo të informohem. Kam një parfum që nuk është komercial edhe nuk është një brand i njohur, por unë e dua shumë. Smart skinin tim, që më mban të hidratuar. Një laps buzësh, e kush gocë nuk e ka. Dy buskuqe klasike, një kuq duhet sido që të vi puna në çantë për çfarë do lloj situate. Kam këtë mini buskuqin që e kam për çantën time gjithmonë, që ky është buskuqi im shpëtimtar. Kam një produkt flokësh që e mbaj zakonisht për daljet e mia në ekran apo por që ngel gjithmonë në çantë dhe më duhet. Kam edhe kristale. Kristalet e fjorzës, të cilat i kam shumë për zemrë dhe i mbaj gjithmonë me vete. Dhe këto ishin sekretet e çantës time. Nëse ndroj çantë apo marr një çantë më të madhe, zakonisht mbushet vetëm me dokumenta edhe me gjëra pune apo me laptopin, por që nuk ishte rasti sepse sot e jeni në zyrën time. Meqense kjo puna e çantave që ka shumë interesante dhe jam e sigurt se do jeni shumë kurioze edhe për personazhet e tjerë, subscribe këtu që të shihni edhe personazhet në vijim.